bërë një risku, kurse mysafirët përpiqeshin që me të gjitha forcat ta barazojnë rezultatin. Në minutën e 69, Suad Saljagic arrin të shënoj për të dytën herë nga ky pozicion për t'i trazuar në palcë mysafirët. Në minutën e 69, Suad Saljagic arrin të shënoj për të dytën herë nga ky pozicion për t'i trazuar në palcë mysafirët. Në anën tjetër, edhe Drenica ishte skuadër mjaft e rrezikshme dhe tentonte që nëpërmjet Taulan Dajakut të arrinte golin e epërsisë. Pikërisht Dajaku ishte afër shënimit nga kjo gjuajtje e lirë në minutën e 30. Mirë po portieri mysafir Flamur Neziri reagoi shumë mirë duke dëshmuar se është një prej portierëve më të mirë në Superligë. Drenica vazhdoi të sulmonte dhe loja në sulm kësaj skuadre u shpaguan në minutën e 40 të takimit. Vendasit ndaluan një kundërsulm të Prishtinës dhe shënuan kur pritej më së paku. Valon Bajrami krosoi sakt nga ana e djathtë. Reparti defanziv i Prishtinës se paraqitej pa Ilir Berishën reagoi dobët dhe këtë fakt e shfrytëzoi ish futbollisti i Prishtinës Taulan Dajaku, i cili arriti të shënonte golin që më vonë doli të jetë i vetmi në këtë takim. Pikërisht Dajaku ishte afër shënimit nga kjo gjuajtje e lirë në minutën e 30. Mirë po portieri mysafir Flamur Neziri reagoi shumë mirë duke dëshmuar se është një prej portierëve më të mirë në Superligë. Berishën reagoi dobët dhe këtë fakt e shfrytëzoi ish futbollisti i Prishtinës Taulan Dajaku, i cili arriti të shënonte golin që më vonë doli të jetë. 28 mes fushori Taulan Dajaku e vreti me shumë zgjuarësi në pozicionim të kesë të portierit të Hysit Borim Sadiku dhe nga një distancë madhe shënoi për ta dyfishuar epërsinë e Drenicës. 28 mes fushori Taulan Dajaku e vreti me shumë zgjuarësi në pozicionim të kesë të portierit të Hysit Borim Sadiku dhe nga një distancë madhe shënoi për ta dyfishuar epërsinë e Drenicës. Drenica nuk akordua penalti. Përgjegjësinë për ekzekutimin e 11 metrave për Drenicën e mori Taulan Dajaku, i cili e shënoi. Ishte minuta 35, kur nga penaltia Dajaku shënon për 1-1. Mirëpo në minutën e 9, Bajraktari e barazoi rezultatin e 1. Mirëpo në minutën e 9, Bajraktari e barazoi rezultatin e 1. Mirëpo në minutën e 9, Bajraktari e barazoi rezultatin e 1-1 dhe që atëherë Drenica filloi të luajë më mirë. Nga penaltia i pagabueshëm ishte Dajaku dhe 1-0 për Drenicën. Arrinte shënoi për të dytën herë nga ky pozicion për t'i trazuar në palcë. Bardhë Kalterit arrin të ngushtojnë epërsinë në 2-1, tek po zhvilloi minuta 78 e takimit kur Taulan Dajaku shënon pas kësaj goditjeje nga distanca. 78 e takimit kur Taulan Dajaku shënon pas kësaj goditjeje. 78 e takimit kur Taulan Dajaku shënon pas kësaj goditjeje. Ndërkohë për golin e parë në ndeshje, u desh të pritet vetëm 15 minuta, kur Taulan Dajaku shënon me kokë pas këtij harkimi të Faton Zeynullahut. I njëjti futbollist në minutën e 44, gjuajti nga afro 18 metra, por gardiani Pejan Valmir Bytyçi kësaj radhe u tregua sy hapur. Mori iniciativën në lojën e kërkim të golit të barazimit, gol i cili u arrit në minutën e 21 kur Taulan Dajaku shënoi me kokë. Me këtë rezultat edhe përfundoi pjesa e parë, kurse në të dytën u shënuan edhe 3 gola të tjerë. Drenica ishte zvoglimi e përsis për mes Taulan Dajakut që shënoi këtë gol nga gjuajtja lirë në minutën e 87. Vetëm